Horoskopi i muajit shkurt, parashikimi për shenjën e gaforrës. Vetëm për shkak se diçka nuk zgjat për gjithmonë, nuk do të thotë se nuk ja vlente. Për hershmëria ka vlerën e vetë. Hënë e re në ujor, më datën 1 ju gjen me një nivel të ullet energjie, duke u mbështetur tek të tjerët për mbështetje, ndërsa përpunoni një humbje, zgjidhni borxhet dhe mendoni për raskapitjen. Mos harroni se kjo ndjenjë nuk do të zgjas për gjithmonë. Vitaliteti juaj si hëna rritet dhe zbehet. Hëna e plot në luan në datën 16 është një pikë e ndritshme në muajin tuaj me gjallëri dhe dramë të bollshme. Ky është një mutacion për të dukur, për të mburrur egon tuaj. Ruajeni vetmohimin tuaj kur sezoni i peshqve të fillojë në datën 18, kur jeni të frymzuar të ndani më shumë nga njohuritë tuaja me grupin. Horoskopi i dashurisë. Marrëdhëniet kanë qenë të ndërlikuara për ju deri më tani këtë vit. Nëse jeni beqar, keni qenë të fokusuar në vetë përmirësimin ose arritje në një vend të caktuar në karrierën tuaj përpara se të ktheheni në lojën e takimeve. Nëse jeni në një lidhje, keni pasur të bëni me dinamika të fuqisë jashtë ekuilibrit, pasi ju ose partneri juaj keni nevojë për kujdes shtesë. Gjërat rikalibrohen dhe bëhen më të lehta sapo Venusi dhe Marsi të lidhen në datën 16 shkurt. Horoskopi i parave. Si hëna e re në datën 1, ashtu edhe hëna e plot në datën 16 bie në sektorin tuaj të parave, duke e bërë këtë muaj të shkëlqyeshëm për të përballuar shpenzimet dhe financat tuaja. Përqendroni në mbjelljen e farave me kursime dhe investime në mënyrë që të shihni se vlera juaj personale rritet.